Flasim tutje për shëndetësi. Varianti Omikron po vazhdon të dominoj në Kosovë. Përgjat 24 orëve të fundit në vend janë raportuar edhe 5 vdekje nga COVID-19, si dhe 2110 raste pozitive. E masat anti-COVID në vend do të ndryshojnë që nga shtuna. Se cilat masa pritet të jenë në fuqi, i ka dhënë Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi. Qeveria pritet të premten të miratoj masat e reja anti-Covid që do të hynë në fuqi të shtunën e 5 shkurtit. Rekomandimet të dhanë pas mbledhjes së Komitetit për menaxhimin e pandemisë. U rekomandua që kushdo që është vaksinuar me 2 vaksina të hyjë lirshëm në Kosovë e kush ka një të ketë edhe testin PCR. Në bazë të masave që kemi pasur deri më tani, ato kanë tregu efekt shumë mirë, kështu që ne do t'i lecojmë shumicin për këtyre masave. Për shembull, në hymja në kufi, do tjetë nëse ka dikush 2 vaksina, ne kemi propozu këto, nëse qeveria do të me aprovu naturisht, se nëse ka dikush 2 vaksina, mund të në ose 3, mund të në Kosovë, nëse ka vetëm 1, do të me pas test. Edhe orari kufizimit të lëvizjes pritet të ndryshoj nga shtuna. Kjo famshma që përthojmë na ora policore, është shty dhe në orën 12 natës, dhe fitneset dhe të hapen, që që ka shumë mos e lecuse. Ministri Latifi apeloj që masat kufizuese që janë në fuqi të respektohen. Ndërkohë nuk është vetëm Kosova, por edhe shumë vendet të tjera që janë duke rishikuar regulat anti-Covid. Norvegjia është bërë shteti i dytë skandinav që heqi shumicën e kufizimeve të aplikuar andaj koronavirusit pas Danimarkës, që është bërë shteti i parë në Bashkimin Evropian që hoqi të gjitha kufizimet. Masat anti-Covid nga 17 shkurti pritet të lehtësojë.